Ne kemi një sistem politik në Shqipëri ku nuk zgjedhim më askënd, që nga 2008 e këte, që ka bërë ky Berisha me Ramën, dhe kanë vazhduar ata ta ribëjnë her pas here, përfshi edhe para ca muajsh. Dhe kemi një qeverisje që vazhdon rrim për inerci për shkak të dobësisë së opozitës dhe shfaq gjithë problemet që mund shfaqe një qeverisje që rri gjatë. Pra pa i akuzuar, edhe sigur mund të ishin më të mirët e botës në një moment dhe duhet ikësh, apo jo. Dhe kemi një opozitë e cila ne sapo pas listat e opozitës kuptova që nuk kanë zgjuar asgjë të re nga Fronti Perëndimit. Thoshte e Marku. Tani jemi në një pikë ku të gjithë syt shkojnë nga faktori i tretë, që Spaku. Është çfarë Spaku, se Spaku nuk është se na e sollën alienat nga një planet tjetër. Spaku këtu i kishim. U imponuan këta të huajt para disa vitesh, para 10 vitesh dhe u detyruan këta më shumë zdeshen se sa deshen dhe bën atë reformën me ato ligjet. E tani ata kanë patur kohë, kanë patur para dhe kanë mbledhur fakte për gjithë. Pak i kanë ndihmuar edhe këta të huajt me dosjet e krimit, me Sky, etc. etj. Dhe kemi Spakun që ka shpatën e Damokleut mbi kokën e këtyre. Këta me shpirt e me qef e prishin nesër Spakun. 94 vota duhen. Por janë në rrugën e ta shoqëruarit të antarësim evropian. Pra janë të kapitujt. Tre kapitujt e parë, në të tre kapitujt e parë, një çështje shumë e rëndësishme është drejtësia. Pra, por Rama ka vënë si objektiv për 11 majin antarësimin në 2027-ën. E ka gjetur edhe këtë herë ai. Shiko, ai mund të jetë çfarë do doj, por motivin për të kërkuar votën. Ta thash edhe një herë më përpara që antarësimi nuk varet nga Rama, varet nga vendet antarë të BE-s. Mirë, po them për vota. I shërben brenda vendit. Ai për vota e ka kollaj. Pse? Ta shpjegoj. Shqipëria është ndarë në 12 qarqe, ai ka rregullat e lojës. Rama t'jep gjithçka përveç rregullat e lojës. Sepse me të rrim pushtet. Pra, PD-ja ka fituar vetëm zgjedhjet e 92-shit dhe ka ardhur në pushtet 2005-ën me një manovër me 3-4 parti të vogla. Po, e luajti mirë atëherë, erdhi. Jo, se luajti mirë, Fatosnano nuk donte që linte një kryeminist të pastra. Po nuk fitoi zgjedhjet 2005-s si humbi. Doli Partia Socialiste forcë e parë. Thjesht nuk bëri dot 71 deputet. Se po të kishte bërë 71 deputet do ishte Fatosnano kryeminist. Në 2009-ën ide me njëjta gjë, por ndjes pas Dritan Prifti doli dha një intervista, qofse Sali Berishës do i duhet të vota ime për 71 unë e kam dhe detyroi Ilir Metën që bashkë me Nasip Naçon dhe Lefter Kokën të bënin atë kaçën e deputetëve ku LSI-ja hyri bashkëqeverisje. Dhe në 2013-ën kaluan ata majtës dhe jugu u rikompaktua. Pse? Sepse Shqipëria ka 12 qarqe, nga të cilët 6 jugorët votojnë majtës. 4 veriorët po kanë numrin më të vogël deputetë votojnë djathtas dhe ngelet Shqipëria mesme. Durrësi dhe Tirana. Kështu që shanset që Partia Demokratike, vetë si Parti Demokratike, me listën e vet të marrë 71 deputet janë shumë të vogla. Them 0, po janë shumë të vogla. Për shkak të këtij sistemi. Por çfarë garanton ky sistem? Të garanton që këta kryetarët e partive të vazhdojnë të jenë ashtu siç janë sot, pronar partish. Prandaj këtu çështja e vetme nga këto zgjedhje do jetë çfarë do bëj Spaku deri ditën e zgjedhjeve? Do godas apo nuk do godas? Dhe a do jetë e mundshme që Edi Rama të bëjë 71 deputet vetëm? Se është që edhe mund mos i bëj? Ai po pretendon për po unë tani mazhorancë të cilësuar. Nuk bën dot mazhorancë të cilësuar me këtë kod zgjedhor. Me këtë kod zgjedhor as nuk fiton dot thellë dhe as nuk humb dot thellë. Me proporcionalin rajonal. Ata e dinë mirë. Edhe njëri dhe tjetër, prandaj kanë bërë. Por i garanton atyre pushtete. Me vetëm diferencë që Rama është më i sinqert. Qa votimi, thot më, qa është ky votim, thot. Vendosëm këtu kush do jetë, unë jam i pare dhe e ka hitë votimin nga Partia Socialiste, ka 5-6 vjet nuk votohet më atij. Qa votimi, thot, bëri një kështu, qa quaj ajo, deputeti që duam, shkruan në emrin. Kurse Berisha,
përsërit edhe një herë Berishën që jemi mësuar një. Pra, bëri kandidim, votuan me një antar një vot. Për shembull, kryetari i Partisë Demokratike të Kavajës ishte njeriu më i votuar në gjithë qarkun. Për primaret e ke fjalën. Po pra për primaret. Po, e vërtet është. Edhe asnjë nga ata që fitojnë primaret nuk u fut në listë sigurt. Pra, kjo është kot. Konfirmon këtë që them unë. Pra, ne nuk kemi një sistem demokratik. Ne kemi një sistem ku ka dy parti, ndryshe nga koha e komunizmit ku kishte një parti. Nuk zgjedhim asnjë. Teorikisht ne zgjedhim vetëm kryetarët e bashkive. Po dhe kryetarët e bashkive pasi na i cakton partia. Edhe këtu 70% deputetëve ne nuk do zgjedhim njëri. Ata i kanë futur të dy në listat mbyllura. Nga fundi do shohim ku do impenjohen financiarisht një pjesë oligarkëve, një pjesë e biznesit, një pjesë e këtyre dhe kaq. Ne nuk kemi. Pra ne jemi një autokraci e përsosur me premtimin që do hymë në Bashkimin Evropian. Por që të hymë në Bashkimin Evropian nuk varet nga ne. Varet nga a do Evropa të zgjerohet apo jo. Prandaj Rama është rehat sepse është i avantazhuar për të fituar zgjedhjet. Se sado të votojnë ata emigrantët e Londrës kundër Ramës, prap 2-1 del Kuks, nuk del dot ndryshe, qarku i Kuksit. Sido që të dali Korça, ata të Selanikut Korç votojnë kryesisht, o 5-5 o 6-4 del. Me që po themi edhe këto që janë regjistruar 200.000 veta nga diaspora atje. Vendi vetëm ku diaspora do mund të ndikoj pak. Nëse do të ishin gjithë ato shifra bashkë, se ndryshe e ka Kosova. Kosova e ka të gjithin në një thes. Pra proporcional kombëtar. Ne kemi proporcional rajonal ku ndahet. Dhe thjesht do rritet numri votuesve me diasporën. Po ndarja aritmetike proporcionale do ngeli pak a shumë e njëjta gjë. Këtu do shohim sa do jetë mundur që partitë e reja të nxjerrin nga i deputet ose nga dy deputet që tregojnë që edhe mund të ketë në dyshim. Po bipolarizëm politik të ngurtë gati si i Koreas Veriut, vetëm Shqipëri mund të gjesh. Dhe bukura është që po i the njëri një gjë, ai thotë je bashkëpunëtor i tjetrit. Dhe po i the një gjë tjetrit, ai thotë je bashkëpunëtor i atij tjetrit. Dhe ndërkohë që ty të vjen më të hundës me të dy, sepse në këtë lloj forme kanë që nga 2008, po me sa duket do vazhdojë më gjatë, që kontrollojnë sistemin politik. Më thuaj ti kë ke votuar, kë ke zgjedhur ti në jetën tënde deri tani, ai që ke votuar. Asnjë. Mbyllet çështja e të zgjedhurve me ndryshimet kushtetuese 2008. Unë kam kandiduar për deputet para 20 vjetësh përballë Ilir Osmalit në Korçë në zonën 83. Kam humbur, atëherë zgjidheshin kandidatët kok më kok. Që nga atëherë populli shqiptar nuk zgjedh më asnjëri. Dhe gara për kryetar bashkie dhe këshilltarët bashkiak i kanë me listat mbyllura, merrem mend. I vendos partia dhe siç ka thënë shoku im Taulan Balla, partia mbi Shqipërinë. Kështu e kanë kthyr sistemin. Fushatën si është shumë të tensionuar, duke qenë se është s'ka fushat të tensionuar, është një fushat e tensionuar. Domthonë secili e di që do njëra palë e di që do humb, tjetra e di që do fitojë dhe kaq, ë? Është e gjithë planuar. Jo, e vetmja gjë që po ndodh është që ata që nuk janë në listat sigurta, që vinë nga mbrapa, edhe nga majtas dhe nga djathtas po luftojnë me njëri tjetrin kush marri votat e elektoratit vet për të futur. Do ma komentosh pak garimin e Ilir Metës, edhe pse nga Burgu në listë hapur për Tiranën. Po bën logjik sepse është një njerëz që zgjedhjet e fundit i ka pasur të paktën 20 sa mi vota në Tiranë, më përpara ka pasur edhe më shumë. Dhe me të drejtë thotë që po ti kem 10.000 vota, është i bi gjysmë atyre që ka patur zgjedhjet e fundit. Unë nuk kam nevojë që të ma fali kush mandatin, po e marr mandatin me votat e mia. Është një bast që ai vë, por ka arsyetim politik, siç ka e njëjta gjë është arsyetimi politik i Shpëtimit Drizit. Dhe Shpëtimi Drizit thotë unë i kam 15.000 vota në Tiranë, i kam marr. Atëherë që çty njerëzit e mi që të punojnë dhe të votojnë është që të dalë nga mbrapa listës. Dhe është për mua sistemi më i mirë në Shqipëri duhet të ishte proporcional kombëtar me prag 5%. Dhe me listat hapura. Aty hajde të shohim se sa nga këta njerëzit që ka vënë Rama dhe Berisha në listat e sigurta do hyjnë ndonjëherë në kuvend. Unë do kandidoja me një sistem të tillë. Po me një sistem ku vendos kryetari dhe ti e vetëm një karton,
Se pa mundur. Do më thënë, e vetëm e gjë që përdhunim politik si ky tek partitë tona nuk kanë asnjë vend tjetër. Dhe problemi është që të njëjtin model kanë dhe këta të vegjël. Unë të garantoj që ti do shkosh në zgjedhje dhe këdo të votosh, ajo vot nuk ka rëndësi. Se ata i kanë darë se kushto. Ko t'ju pyes ju, e keni takuar ish presidentin Meta në Qeli? Jo. Sërse ke komunikime me... Kam 4 vjetë sa që s'kam Që komunikime. nuk e di. Për arsye tjera që s'kan lidhje me politikë. Okej, ndërkohë, ndalemi pak tek SPAK-u, është thënë që nuk e ka më mbështetjen e Amerikës, po edhe përfaqësues që kishte aty të FBI-s të DEA-s nuk i ka më, etj, është pak më i cunguar, ndoshta bie edhe guximi për të goditur më lart. SPAK-u është shetani që ka dalë nga shishja. Edhe unë po të them që nëse këta vazhdojnë dhe në mbletësojnë SPAK-un, SPAK-u këtyre do t'i bëj zbor si asnjëherë tjetër. E ka treguar historia në vende të tjera. Këta nuk kanë këllësje të bëjnë 94 vota, dhe po të kishin këllësje, këta e kishin bërë. Por arsyet e tyre nuk kanë këllësje. Po SPAK-u ka sot mira dosje, nuk po të them numrin saktë, në të cilat se ka patur kohë SPAK-u. Është krijuar në 2019. Jemi 2025, janë 6 vjet. Dhe kam mbledhur për gjithë. Dhe me kodin penal që kanë këta, dhe me kodin e procedurës penale që kanë këta. Se nuk e ka bërë kush, për shumë, ne kemi 3.000 veta në paraburgim në Shqipëri, që është një skandal në vete. Po është kodi procedurës penale që kanë bërë këta. Se kur e bën kodin e procedurës, kur bën ndryshime, këta gjithmonë mendonin se kjo gjë do vlente për dikë tjetër, jo për vetë. Po mirë, ka nga ata që thonë që SPAK për shembull nuk e ngre dot stekën deri tek kryeministri. Do rrojmë do shohim, kanë thënë shumë steka të tjera dhe është ngritur steka. Po nuk e bën dot këtë sepse ai është në detyrë apo nuk ka s'ka prova për ta bërë, në sensin s'ka material. I vetmi institucion i mbrojtur me kushtetut, pra nga çdo lloj hetimi, është institucioni i kryetarit të shtetit.